BDI-në. Historia e shqiptarëve të Maqedonisë as nuk ka filluar dhe as nuk do ndalet me BDI-në dhe mendoj që këtu e kanë tendenca çfarë ka ndodhur dje, ka qenë një shoqje e pakëndshme e cila nuk do ta ketë efektin e menduar, po besoj që ka irrituar shumë njerëz. Unë nuk kisha pas shef me po ashtu, po përndryshe, kjo natyrisht që nuk guxon me zbe momentin e rëndësishëm historik, ta themi, të në ndjesi nuk u zën tasbe dhe nuk ma nxe, nuk ma zbe në ndjesi momentin e djeshëm kur një ndi shumë i lumtur më krenor dhe ndoqet me ditë e dilë u kom në që nësa në pushim është ju me televizionet ju e po atë moment. A, ma, pse bujar, si zëvëns ministrë, zotë Osmani, se na këtu jemi mësu, si ministrë, më falë, jo zëvëns ministrë, ministrë jashtëm, që është një pozit pashtu shumë e rëndësishme që e kanë shqiptarët atje. Ekstremisht e rëndësishme, pse shkut, aq ashiqare, s'pe kuptaj. Pse shkut, ashiqare, mi marë me rritat, s'pe kuptaj. Hajde në rejë se ty kam qëtë me dëgjusës pas të pashtu ati. Lese, ashtë të këtu pëtëm të ishtë dhe dhona. Deshta, mendoj absolutisht, respektoj mendimin tuaj, se si është... Nështë mendim nga Kosova, nuk është mendim nga Maqedonia e Veriut dhe asë, i përfshim në zgjedhët ati asat gjithë tjilë. Ka qenë dit e jashtë zakonshme. Ne më tepër kemi hargjuar energji dje për të kontroluar njerëzit mos të festojnë, mos dalin rrugë, mos gjuajnë me armë, për shkak se do na futen hije suksesin e kryeministrit, se sa tentojmë të promovojmë BDI. Na kësha këmi po e këna po këtë dytën. Dhe vërtet nuk ka pas... A që ju që keni tentu, keni shku all in. Nuk ka pasër as një organizim Bashkimi Demokratik për Integrim dje. Ju për keni pas mediat. Mediat është qështja e medjave, por nuk është qështje e organizuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe them për kunder presionit madhë nga degët, nga strukturat, që dalim në përsheshe, gjitha që gjithet. Ne kemi bërë të pamundërën për t'imbajtër njerëzit në shpi, për shak se nuk donim që asgjë dëvënën hije suksesin e kryeministrit parë shqiptar. Zërbëgjeti, e shofë se duko se kemi hin haket të tjerve për këtë kontributin për barë të kjo moment që ne... Dhe unë e mendoj që je personi adekuat për mi hitë gjithë paka shumë kështu, mi shkurën. Që për shëtërzoj ne mund këtë mediumëve të Kosovës të falemderoj Aliansën për Shqiptarët të Zotit Taravari, e cila, ndonë se modeste, me deputetet e saj, të regoj një qytetarëj, një pjekurit të madhe, dhe kuptuan, edhe ato e kanë kuptuar, që zgjidhja një kryeministit shqiptar, se dhe është nga Kostivari kryeministri, është nderë për shqiptarët në rathpar, për mbi të gjitha, edhe i bën nderë Republikës Maqedonisë. Kryeministri i sapo zgjedhur dje, edhe pse teknik, nuk bëri asnjë krekosje, asnjë deklaratë pa matur.